Detoria e përgjithshme e arkivës prej kohësh po punon për hedhje në sistem të të dhënave nga çdo institucion. Kjo do të bëjë të mundur që përveç ruajtjes së tyre, të shihet edhe njëherë me përpikmëri e gjithë dokumentacioni dhe mangësitë që mund të kenë. Njërësi është katalogimi, ku përmes kësaj gjithkusht që dëshiron të hyjë në sistem për të parë një dokument, do ta bëjë fare thjesht. Fioralba Vukatana, inspektore rajonale, bën me dije se deri tani puna ka ecur normalisht dhe se ky katalogim ishte i nevojshëm për gjithë arkivën. Para se të shkojmë tek hedhja e të dhënave në katalogun online, të gjitha institucionet duhet, domethënë sekretaria arkivat, duhet që t'i nënshtrohen një përpunimi të dokumentacionit në bazë të ligjit për arkivat, normave tekniko-profesionale, duhet që dokumentacioni të jetë i përpunuar, i sistemuar, i inventarizuar dhe pasi të jenë kryer këto procedura, atëherë ne vazhdojmë me hedhjen e titujve në katalogun online. Deri tani, kjo punë ka ecur shumë mirë, ne si inspektorat qëndror që jemi, shkojmë dhe inspektojmë të gjitha institucionet në lidhje me përpunimin e dokumentacionit, por edhe dorëzimin e tyre. Herën e parë, ne shkojmë dhe lemë rekomandime në lidhje me përpunimin, por përveç përpunimit të dokumentacionit, ne lemë rekomandime sepse duhen dhe kushtet fizike, që ky dokumentacion të ketë kushtet e duhura për të ruajtur. Përveç rafteve metalike, por edhe dosjet edhe kutitë e përshtatshme që duhet të ruhet ky dokumentacion. Kjo punë është të shtrirë në të gjithë qarkun e Korçës, ku secili institucion plotson dokumentin e nevojshëm për t'u kataloguar më pas. Që ky përpunimi i dokumentacionit të shkojë sa më mirë dhe të bëhet sipas normave tekniko-profesionale të ligjit për arkivat, ne kemi filluar dhe trajnime një ditore në të gjitha bashkitë e qarkut të Korçës. Tek ata që kërkojnë, futen tek katalogu online .arkiva.gov.al, atje hynë dhe kërkojnë çfarë atyre ju intereson, domethënë për dokumentacionin e secilit institucion, ku ata janë të interesuar. Por normalisht vetëm titujt mund të shikojnë, se nëse ata do duan dokumentacionin që ka brenda, që kërkojnë, ata duhet pastaj të kenë procedurat të tjera, që duhet të bëjnë një pagesë online dhe pastaj u vjet në dispozicion brenda 5 ditësh dokumentacionin që ata kërkojnë.